Në përmbyllje të vizitës së parë 4 ditore në Shqipëri në kuadër të monitorimit të procesit elektoral të 23 qershorit, kreu i delegacionit të Institutit Demokratik Amerikan Howard Dean thot në një intervistë ekskluzive për Vision Plus se tensioni parazgjedhor cënon standardin e zgjedhjeve. Në çdo vend, ky lloj diskursi ka qacaruar ka një ndikim në besimin e qytetarëve tek procesi zgjedhor. Të gjithë e dinë se trysnia shtohet sa më shumë me afrimin e ditës së votimit. Duhet të mos harrojmë që në fund të fundit, ata duhet të qeverisin vendin, sepse fituesi një do të jetë. Ne inkurajojmë politikën shqiptare që të mendojë jo vetëm për fitimin e zgjedhjeve, por edhe se si do të qeverisin vendin pasi të fitojnë zgjedhjet. Ai nuk pranoi të komentonte bisedën që pati me kryeministin Berisha dhe deklaratën e këtij të fundit. Se i kishe shprehur delegacionit shqetësimin se lideri opozitës Edi Rama nuk do të njohë rezultatin nëse humb zgjedhjet, por përfaqësuesi i NDI-t apeloi për një sjellje korrekte të forcave politike. Në përgjithësi nuk dua të flas për ato që diskutojmë në takime private, por të gjithë politikanët që takuan në Tiranë thanë se do të fitojnë ata zgjedhjet dhe jo pala tjetër. Unë besoj se ka patur progres çdo herë që ka patur zgjedhje në këto 20 vitet e fundit. Tani që kemi një ligj të mirë zgjedhor, u kërkojmë të gjithë partive politike të bëjnë të pamundurën që të organizojnë zgjedhje korrekte. Guvernatori Dini ish kandidat për president në SBA dhe ish kryetari i Komitetit Kombëtar të Demokratëve, ka një përvojë të gjatë në fushatat elektorale. Raporti me firmën e guvernatorit për ecurinë në procesin zgjedhor në Shqipëri pritet të marrë një rëndësi të veçantë pasi ish referenca kryesore për krijimin e opinionit në Washingtonin zyrtar.